me 4 shtyme me muj, vjen e incizon, krejt në regullo, krejt është pajtu, është krejt e kam bo kongën, ka qenë, se unë e pres me qenë protagonisti aty. Edhe 25 minuta, ato ku shtu për aeroportit, të shku mi morë, te ishat, me shku, me morë, e ko me shku në rezonë. Sot po më duke të shumë e rëndësishme që kjo pjesa që është duke është se sa që është e bëm punën. Sa e problemi që është duke se ti e dy muj me ka hup. Po. Se unë ku mujtë me gjiru, besa ku mujtë edhe me hek pe i kongës. Se jo. Spot done, mirë, ka ndru menën, super. E kum ndru menën, kërkoj falje, që është me njerëzim. Që më shmu konë artist që se si e njeri, apo kuptan? Ato do të me ditë, që artisti ka shpirt. Po këta vlojë, mas klikime, cëla vre klikime, ka dalë me pak, përse së bashkë të ashtu adhim, për shkak se nuk jenë anapedje, na i kemi analizu dhe të sene. Nëse dojna me bo kongë, nëse dojna me bo muzikë, do të qëtër ka mu qa se nuk jenë në rrugë mirë. Beka, eksperienca e fundit në Big Brother, një eksperiencë... Ajë, lëmë të fundi i intervjistë, sa ku për njene? Na, prejtë. Një eksperiencë shumë interesante, ndërshta që edhe e papritur, sepse nuk është lakuar emrin.